Kryeministria e Serbisë Ana Brnabić tha se është e sigur se sot nuk do t'jetë dita s'pak e lehtë për presidentin Aleksandar Vučić, e se vijat e kuqe të tij kanë mbetur të pandryshuara. Brnabić vizitoi teatrin Rinor Dadov të rindërtuar dhe me atë rast shprehu mbështetjen e saj të pakushtëzuar për presidentin Aleksandar Vučić, i cili ndodhet në Bruksel. Është e sigur që sot nuk do t'jetë një ditë e lehtë, por unë jam me presidentin Aleksandar Vučić me zemër dhe shpirt, tha ajo. Sot do të mbahet në Bruksel takimi mes dy liderëve të Kosovës dhe atit të Serbisë në lidhje me planin evropian. Autoritetet e Kosovës kanë deklaruar se asociacioni do themelohet në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës për pasarritjes së një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse me njohje të ndërsjellë me Serbinë. Autoritetet e Beogradit, megjithatë, kanë insistuar që asociacioni i komunave me shumicë serbe të formohet menjëherë dhe që kjo çështje të jetë temë për negocim në kuadër të dialogut aktual në Bruksel, gjë të cilën e kanë refuzuar autoritetet e Prishtinës zyrtare. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.